Për shëndetje, takojmë i së bashku në orën e filozofisë. Sigurisht kemi hyrë në një epok të rejtë të mendimit filozofik, ju lutem të jini të vëmëndshëm, të kujdeshëm, që gjdo filozof, gjdo mendimtar, është produkt të një epoket të saktuar. Ne shpjegojmë thjesht idete të tyre përpi që ti kuptojmë, ju të gjitha e kuptushme, pa diskutim, por duhet që mëndërisht ta vendosim gjitha idete të tyre në kohën që është prodhuar, në epokën kur ky mendimtar ka jetuar. Ndryshe, idete të cakturat duke cikur si nuk bëjnë sens me të sotmen, ama dhe rritan i besoj, ndajnë bashkë të njëtin opinion të dashur në zënës, të gjitha idete filozofëve në kanë bërë të mendojnë, të mendojmë ne si ka mundësi që në epokat e hershme të zhvillimit të njerëzimit ka patur njerëz që si kanë prodhuar të tilla ide fantastike, njerëz që si kanë krijuar ideale për shoqërinë, njerëz që si kanë krijuar modele të përsosura ekzistence që në fakt as sot nuk janë realizuar ende. Ne pikërisht sot do të ndajmë së bashku disa nga idet e Spinozës, një nga uh, filozofët e shquar me origin nga Holanda, kuptohet që idet e ti janë të njohura në fakt, sepse shumë nga ju mund të këndi gjuar për Spinozën edhe në matematikë, edhe në letërsi për panteizmin e ti, sot jemi në Spinozën e kulluar si filozof, pse studiohet në filozofi dhe cilët janë disa nga idetë kërësore të ti. Në fakt, Spinoza, idejnë kërësore të ti, si që shikon edhe në temën mësimore, e ka në lidhje me Zotin. E quan atë si burimi dhe baza gjithë shkaje që egzistanë. Sigurisht, ne shumë orë filozofie kemi debatuar së bashku duke kuptuar që e drejta për të besuar ose jo që Zotë është në themel të gjdo gjëje, është personale, është shpirtërore, është pjesë e gjdo individi por Spinoza përpojt për shumë të argumenton të që kjo tezë që a i po dekleron të ishte vërtet. Edhe si pas konceptit të ti, a i mendon të se realiteti që eksistan, bota, do mos natyra materiale, duhet studuar sakt. Dhe për studuar sakt, duhet të mbështetemi patjetër në shkencat e natyrës. Modeli më i mirë për Spinozën ishte matematika. Raportet sasiore të sakta midis objekteve dhe sendeve do të ishin një model shumë i mirë edhe për të menduar në mënyrë filozofike, edhe për të kuptuar se si gjeometria shpjegon vendodhjen e sendeve, objekteve ndoshta edhe të njerëzit, sepse të krijon pozicionimet të ti në këtë bot dhe vetëm kështu në mund të anjojmë sakt gjdo send, gjdo fenomen apo dukuri të lidur në gusht dhe me pjesën tjetër të botës. Modelet e matematikës ne i kemi gjetur më herët në filozofi, ndoshta që dhe Pitagora, por jemi pikërish në shekullin e 17, ku Spinoza për të kuptoj që shkencat e natyres janë ato që në argumentojnë së pari njojën e sakt si pas të gjitha regullave matematike të objekteve të botës materiale. Cila është e para, është pyetje uh, themelore e filozofisë e spinozës, është natyra apo është zoti? Po të na e bëjnë ne këtë pyetje tani, dikush do mendoj që është zoti i pari, që ka kryuar shdoj gjë, një tjetër mund të thotë që është natyra e para. Uh, në këtë dilemë, dy koncepte shumë të rëndësishme filozofike, Spinoza mba në vetë pozicionin që Zoti është i pari. Dhe aji e shpjegon këtë, sepse natyra dhe Zoti për Spinozen janë një. Janë të shkryrë në njëri tjetrin. Natyra është Zoti dhe Zoti është thjeshtë gjitë natyra që eksistanë. Dhe njëriu është piesë e kësaj bote. Pikërisht, kjo substance vetme që është Zoti i shkryrë në natyrë, përfajson mënyrën më të mirë të të kuptuarit të botës si pas Spinozës, sepse Zoti nuk është një drejtim fetarë si pas ti, nuk është thjesht një loj besimi i ndryshmë nga besimet e tjera. Zoti është vetë natyra, Zoti është substanca që e përshko natyren nga filimi në fund. Dhe kjo ide e ti të që është tamam e argumentuar të të Spinozë që hynë orja është diçka që së mund të përfytyrojt nga njëriu, hynorja eksiston në natyrë, është pjesë e saj, është një me të, janë sinonime të njëra tjetrës. Në vazhdim të kësaj pyetje, nëse është natyra apo Zoti i pari ose e para për Spinozën, ai mendon që Zoti ka disa attribute. Fjala atribut do thotë cilësi, apo jo, dhe jemi duke përdorur ndoshta fjalët dhe termat e filozofit do të jemi pak më korrekt, edhe kur flasim për ta, të përdorim shpeshherë mua do të pëlqente shumë terminologjinë që vetë filozofët kanë përdorur, për të qenë pak strikt dhe korrekt edhe për çështje etike në filozofi pa diskutim. Zotit thotë Spinoza është një tërsi atributesh që a i ka, dhe këto atribute nuk i ka asë një qënje tjetër, asë një gjales tjetër që existonë në naturë, nuk i ka asë një riu, një riu i ka të mara atribute cilësit e ti pikërisht nga Zotit, prandaj realiteti thotë Spinoza është unik, është i vetëm dhe i kryu si një unitet midis natyres dhe zotit. Dhe jo më kotë më kam shënuar, më ndih një lutem, natyra ose zoti, që për spinozën janë e njëta gjë, dhe nuk ka shansë që a i të mendoj që njëra eksiston si shkaki parë, dhe tjetra është produkt ose rjedhoj e, e zotit. Absolutisht të dy janë sinonime. Zoti përfëshin gjithë shka që eksiston, substancat, jetën e gjallë, natyre në sendeve, dhe shdoj gjë që ne shojmë dhe përjetojmë. A i që në themel të shdoj gjëje. Në mënyrë skematike të dashur në zënës, për të ambajtur menë më mirë, spinozën do, do të fiksoni në mendjen të uaj për memorin a fadgjat, egziston një substancë e vetme, kjo substancë është zoti ose natyra, pra janë një dhe në konceptin e spinozës janë pa diskutim një e vetme, dhe asgjë nuk është rastësore, përsa ko zoti aje koncepton si një qëllim të lartë, si një vullnet të lartë, të pa diskutushën bëjshdo lojë e egzistence tjetër. Uh, intelekti njerëzor si pas Spinozës, është i kufizuar. Gjdo njëri nga ne, ka një sasi intelekti, që në fakt në e përsa zoti. Në mënyrën se si ne jemi kryuar, dhe në momentin që jemi kryuar, zoti nga ka vendosur atributin e ti madhor, që është intelekti, në momentet të caktuara, në grimca të caktuara na e ka dhënë dhe ne. Prandaj njerëzit me Don Spinoza kanë një intelekt të kufizuar dhe duhet kuptojnë që atributet kryesore të Zotit që intelekti yn mund të kap janë dy, dy cilësi të cilat ai në fakt i ka pasqyruar pak në natyrë në natyrë shumë materialiste ose në koncept naturalist dhe shumë të këndshëm. Këto dy veti janë vetia e parë, shtrirja, që ka të bëjë me koncept dhe gjeometrik, vëndet, sendet, objekte të vendosura në këtë natyrë njëri pran tjetrit, kjo që e të shtrirje, pra ka një përmas, ka një uh, vend pra zë një vend të qka, dhe kjo kapet nga shqisat e njëriut, me të cilat e nga ka pajisur prap intelekti botëror që e rëzoti, kemi dhe vetin e të menduarit. Vetia e të menduarit si pas Spinozës, është bot mendore e ka njeriu si atribut të vendosur nga Zoti. Pra, egzistojnë dy veti në këtë bot, shtrirja dhe të menduarit. Janë substanca që egzistojnë në mënyrë të barabartë, të pa me njëra tjetrën, por të dyja hyjnë në punë dhe në koherencë në momentin që ne duam të njohim një fenomen apo një dukuri të kësaj bote. Uh, unë kam vendosur në slajdin pas meje disa ide të Spinozës. Ndoshta do të po të ishim në klas me njëri tjetrin, të dashur nxënës do ishin temat shumë të bukura të debatit ndoshta edhe në shkencat e natyrës, edhe në filozofi, ju mund të kuptoni nga idetet spinozës lidin e ngusht që eksiston me disnesh, njëri u është një qënje që ka sanë sociale, ka dhe pjesën natyrore, ka dhe pjesën e të menduarit, ka dhe psikologjin e vedhe, mënyrën e përjetimit të botës. Por shumbu, as ju nuk mund të konceptohet pa zotin, sepse e shkaku i gjitha gjërave. Nëse ju kujtohet, tema e pari filozofisë ka thënë, a jemi ne zotë të fati ton, apo fati unë është i përcaktuar nga një fuqien binatyrshme, ndoshta deri tani në tre mujorin e dytë, ne kemi mundësi për mes gjithë filozofëve, ju të keni ndryshuar, të keni manipuluar, le të themi idenë tuaj filestare të orës partë filozofis, në klasë në një mëdje, dhe jeni tashë më zënës, që keni bërë dhe keni kaluar shumë tema filozofie, me aftësim për të dhënë përgjigje dhe spinozës nëse me si a ose mendonin ndonin ndryshe nga i. Dhe i thot gjithashtu, Spinoza, sa më shumë të kuptojmë nga vetja jonë, aqë më mirë njojmë Zotin. Në fakt, kjo është një ide e përshkruar jo vetëm në konceptin teologjik të Spinozës, që Zotin a ka kryuar dhe mundësin për të njohur orë vetën për me zvetisë të menduarit, por jo të gjithë ne mund të bjem dhe akort me të, sepse dihet që njerësit janë të lirë të mendojnë që njoja e vetës tonë është një proces i cilin në fakt ndodhë në mënyrë psikologjike, ndodhë në mënyrë shumë individuale dhe unike nga shdo individ. Me të zezë, njerëzit, thot Spinoza, është një ide në fakt që ne kur kemi diskutuar, ju keni qënë pak jo ashtë të vendosur në dhëmën e konceptit përfundimtar, sepse njerëzit thot Spinoza duke si kërë në jetë të nëzitur nga vullneti, nga dëshirat, nga motive që ata kanë, por në fakt, shpesher ne bijen viktimat i iluzioneve tona, dhe themi qëmu desh që i hyra kësaj pune, qëmu desh mua të merja përsi për të bëja një pun të vështirë që nuk e aria dot. Ndërkohë që nisma e një veprimi që ne bëjmë, vjen nga vullneti në edhim të, të peshojmë mirë mundësit tona, pa mundësit, intelektin që kemi, dëshiren që kemi, pa diskutim, dhe iluzioni për spinozën do të thotë që ne bëjmë sklevur të iluzioneve, sepse se kemi vendosur mirë së pari synimin, dhe me ndojmë që shdoj gjë vjen nga vullnet të hynë, ndërkoj që vullnet të hynë, si pas Spinozës, është i vendosur nga një fuqie në binatyrshme, e cila na dikton qëfar duhet bëjmë dhe qëfar së duhet bëjmë, na dikton nëse ne në vërtet mundemi të jemi të sukseshëm, ose jo, sepse a ishë atributi kërësor që i ja delegon individit nivelin e inteligencës, nivelin e mundësive, sigurisht dhe rezultate që a jarinë. Uh, natyra njerëzore për spinozën është një nga konceptet uh, më të bukur të ti, po të avin një re, uh, ajsa unë kam folur dheri tani, Spinoza e shikon një rihun se si një produkt të një vullneti ju në nërë në gjithë kryimi, që nga gjeneza e ti. Mirë po, a i mendon se uh, një rihun do dhe përbal një natyre, dhe sigurisht kjo natyre uh, i përplas letë themi në mënyrë figurative, i përplas për para fytyrës dukurit të ndryshme, fenomenet të ndryshme, objektet të ndryshme që a duhet i njo ose duhet i përdor një interes Të ti. dhe prendaj faktorët ose dëshira tona, thoshte Spinoza prej kohë, duhet i jenë të manipuluar dhe të përcaktuar anga njeriu. Mirë po, kjo nuk është kresoria. Ne mund të vendosim pa diskutim përshtatje me natyrën ku jetojmë, kjo është e para, sa mirë ne në psikologji e kemi quaj, të do të quajmë së bashku një loj inteligence e për shtatjen e një me objektet, sendet, apo njerëzit që ka rëti, dhe Spinoza pranon pikërish që dëshira tona ndryshojnë shumë nga faktorët e jashtëm. Kjo është një nga idet që në fakt edhe materialistët e pranojnë në filozofi, si që të dhe në filozofinë moderne të shekullit njëzet, sepse njeriu është pjesë e natyres, për njëriu nuk është pasiv, Spinoza këto e ka kuptuar. Ne, si pas Spinozës, në ndryshim nga faktore që nga vinë për balë, ndryshim sjeldin, vullnetin edhe dëshira tona. Dhe, pikërisht, suksesi ynë, si pas Spinozës, vartë nga ajo se sa ne njojmë një regullë universalë sa ne dim që ka diçka që ekziston mbi ne, më të fuqishme, më të arsyeshme, më të mençur se ne. Dhe nëse ne kuptojmë rregullin e botës, ka të bëjë me idenë deterministe, dim të orientohemi në botë stage si pas ati regullin, do të bëjmë dhe gjera personale, po pa dal nga binarët kryesor që i vendosë më i lartë që për spinozën ishte pa tjetër zotit gjdo filozof ka konceptet e ti etike ose konceptet morale në shëshëri, ka të bëjt që nga natyra një riut për spinozën a rinë në, në përgjët se cilat janë t'i parit kërësore që shosherojnë individin në jetën e ti dhe a ka t'i parit të tjera që mund të ndryshojnë, a ndryshojnë ato gjatë jetës. Në faktë, Spinoza ka fullur për gëzimin dhe dhimbjen, dy cilësi si, në fakt janë dy gjendje emocionale të njeriu, të cilat ne i përjetojmë dhe ato ndryshojnë nga njëra tjetra. Nëse gëzimi ka të bëjë me përsosjen dhe në ndihemi mirë kur arrim diçka, dhimbja është e kundërta e ti dhe në fakt njeriu në jetë siç folëm edhe pak më herët, i provon të dyja. Dhe në fakt për të arritur kënaqësinë mbi pasionet e tjera, Spinoza i jep një rregull etik, një rregull moral që është shënuar pas meje. Në fakt është çlirimi nga pasionet jo të mira, jo të tepërta. Njëriu duhet e eci në jetë si pas Spinozës, jo duke qenë që në sklavi pasionit që të arri lumë të që ajë duhet shpjegoj gjëndjet, duhet shpjegoj mënyrën si duhet veproj për të arritur deri atje, dhe për të gëzuar në momentin që kjo vjen, duke o përsosur vazhdimisht dhe vazhdimisht. Lumë vjen duke filluar nga vetja, nga ajo se që ne i kryoj mundësi vetë ideve tona, ose qëlimeve tona, jo thjesht jemi të fiksuar të këtë termi lumëtorin, ndërkohë që këtë bënë sklavë të lumëtorin dhe praktikisht në sarim do të të spinoza, sepse jo është dhe gjë mund të avendosim vetë. Shteti për Spinozën, i bazuar në arsye dhe në kuptimin racional të botës, duhet të krijojë të gjithë qytetarve sigurinë dhe lirinë e tyre personale. Që ti kuptosh mirë gjërat, thoshte Spinoza, do të thotë ti je i lirë. Në fakt ky koncept ndodh po ta mendojmë që njerëzit edhe në shoqërinë moderne, po marr Shqipërinë dhe politikën në Shqipëri. Shumë gjëra që ne na shqetësojnë, po të ishte gjallë Spinoza, mund na orientonte shumë mirë ndoshta. Shumë gjëra që ne si kuptojmë, na bën që të ndiejmi jo të lirë të ndihemi të trysnuar nga politikat saktuar, të ndihemi jo të qartë, dhe në gabimet më të mëdha që bëjmë qofë në sieli, ndoshta edhe në qëndrime tona, ndaj politikës në vendin tonë, vinë sepse ne nuk e kemi kuptuar mirë qëfar do të thotë të bësh politikë, qëfar do të thosht të ndryshosh një politikë. Në momentin që, thotë Spinoza, shdo gjë bazohet në qeverisje, në arsye dhe arsye asynon lirin e individit, njerëzit duhet të dinë duhet të kuptojnë atë të shka ndodhë. Në momentin që shdo gjë bazohet në arsye, shteti sigurisht bëhet garancia ime, e juaja, e di gjithve ne, që ne të ndihemi mirë, të sigur të pra njëri tjetëri dhe të lirë, që është gjëja më e rëndësishme që shteti duhet të garantoj. Ne jetojmë në një shoqëri moderne, të dashur nxënës, kështu quhet shoqëria bashkohore. Jetojmë në mijëvjeçarin e tretë të jetës në këtë planet dhe unë besoj që kjo tezë politike e Spinozës ende duhet parë nga ata që qeverisin dhe kanë marrë përsipër të qeverisin popuj, vende dhe kulturat në ndryshme. E kam byllur temën e Spinozës me një thënie pas uh, kurizit tim besoj shihni të gjithë, uh, një nga uh, figurat më të rëndësishme të Spinozës që uh, uh, a i e ka parasysh dhe që në fakt e justifikon gjithë filozofin e ti, qofë në shkencat e natyrës, qofë në kuptimi politikës, qofë në kuptimin e etikës, është fakti që gjithë best një të njëtë, ose gjira që njëna duken se janë të sakta të vërteta, për spinozën, i duen nështruar pa diskutim arsyes njërzore. Dhe baza arsyes janë shkencat e natyrës dhe metodat e shkencave egzakte nga të cilat a i veçon matematikën i duam bashk edhe matematikën dhe filozofin. Miru pafshim, orën e arshmet filozofisë.